Erdi në pagjurën për të denoncuar ish bashkëshortin. 39-vjeçaria Blerina Isufaj së bashku me 5 fëmijët e mitur, ndiejë e pasigurt në shtëpinë e saj. Do hynte nga dritarja dhe normale do krijohej debati. Sot, Samir Shau kërkon t'i japë përgjigje për çdo akuzë të ngritur ndaj tij. Na ndiqni live me gazetaren Odeta Dume ora 16 në Report Televizion.